Nga data 3 deri më 6 qershor, si çdo vit radhazi dhe për këtë vit, për këtë sezon do të vi festivali i përvitshëm pianistik, pianisti i ri. Un kam kënaqësinë që të kem në studio dy të ftuar, është zoti Herbert Koch, presidenti i EPTAS në Gjermani dhe gjithashtu sekretari i juristë të këtij festivali dhe gjithashtu zonjën Claude Dijen, drejtoreshe e liceut artistik, por edhe presidente e EPTAS në Tiranë. Mirëmëngjes dhe mirë se vini, kënaqësi që jeni sot këtu. Faleminderit për ftesën. E nisim për të respektuar disi më shumë miqt që i kemi sot, sepse Claude tani më është në shtëpi, është e jona, është pjesë. Ndërkohë që zoti Koh viziton Shqipërinë jo për të parën herë dhe është sot vjen dhe si kryetari i jurisë së këtij festivali. Sa i rëndësishëm është edhe ky bashkëpunim, duke qenë se është dhe presidenti i EPTAS në Gjermani. Ky bashkëpunim dhe shkëmbim eksperiencash duhet të midis EPTAS në Gjermani dhe kësaj në Shqipëri. Ja, also mich verbindet einiges mit der EPTA in Tirana. Ich bin jetzt zum sechsten Mal hier gewesen. Und ich bin jedes Jahr wieder beeindruckt von der wunderbaren Qualität der jungen Pianisten in Albanien. Und ich hatte die besondere Freude, in den vergangenen Jahren schon mit mehreren jungen Pianistinnen aus Albanien zu arbeiten, die auch nach Deutschland gekommen sind, die ja, und ich konnte für einige dieser Pianistinnen auch in Deutschland ihr Orchesterdebüt arrangieren und das hat immer einen sehr großen Eindruck gemacht auf das deutsche Publikum. Cili kishte të bënte me një nga këta pianistët, por edhe të bashkëpunonte me një orkestër dhe ka qenë një sukses i vërtet. Zyja Zhej, si nisi apo si lindi më saktë EPTA dhe çfarë është në vetvete ajo? Në fakt është pyetja më që do më pëlqente që realisht një herë në kaq pas shumë kohë dhe neve ta nisnim prej kësaj pyetje, sepse doja ta nisja me një mirënjohje shumë të thellë të ideatores, që ka qenë në grupin e ideatorve, sepse në ato vite ishte nevoja e kohës për të hapur, nevoja që kishte shkolla për të ballafaquar dhe për të arritur nivelin e shkollave europiane, ishte nevoja e mungesit e së informacionit se çfarë ndodhte me profesionin ton për te kufive tanë, pra flitet për vitet 90, dhe një grup pedagogësh inisiator dhe shumë të përkushtuar në profesionin e tyre, një ndërta me spikatura e cila me shumë vullnet i shkoj deri në fund dhe ka 20 vite që e ka çuar përpara këtë aktivitet, e ka ngritur, e ka bërë gjithë përfshirës, mbar kombëtar, është zonja Takuina Adami, e cila ka qenë vetë një zysh piano, dhe që me këtë aktivitet kaq të bukur, kaq të nevojshëm për talentet e reja në radhë të parë, të cilët shkolla jonë e thonë shumë veta që vinë nga jashtë dhe që kanë qenë jashtë shtetit, që në Shqipëri ka shumë talente. Dhe ky ka qenë aktiviteti më serioz dhe më konkret në promovimin e këtyre talenteve, sepse i kanë ndihmuar të gjithë që të vazhdojnë rrugëtimin e tyre, kush është spikatur më shumë nga këto personalitetet e pedagogjisë europiane sot, i kanë ndihmuar që të vazhdojnë rrugëtimin e tyre nga shkolla jonë e madhe, por e vogël në kushtet e saj fizike, e madhe në histori, por e vogël për sa i përket në krahasim me konservatoret europiane, i kanë ndihmuar që të vazhdojnë rrugëtimin e tyre në këto konservatore, dhe sot ata na përfaqësojnë në shumë shtetet e Europës, vazhdojnë, janë të punësuar si brenda tek ne, ashtu edhe në Itali, Francë, Gjermani, deri në Amerikë, në Hollandë, në Norvegji. Dhe EPTA ka qenë pika, si të thuash, ku ata janë parë, ku ata janë parë nga këto personalitete, sepse rëndësishme është dakord, është një shkollë ku punohet me një disiplin pune që ka vite që
vetëm është përmirësuar, sepse kontakti i profesionit ton, për fatin ton të mirë, është e njësuar prej vitesh me programet e konservatorëve në Evropë. Kështu që ne në këto vite thjesht mësuesët dhe stafi pedagogjik ka përmirësuar këtë lloj programi dhe kjo i ka ndihmuar të gjithë që ta gjejnë veten në çdo konservator që kanë shkuar. Zgjenxhi, sa me rëndësi ka qenë në përgjat të gjithë këtyre viteve dhe interpretimi i pianistëve të rinj, si ka ndodhur më saktë dhe momenti final i tyre, si janë vlerësuar, si është gjithë procedura që më pas bëhen edhe pjesë e festivalit pianist i ri. Si janë përzgjedhur ata? Ata përzgjidhen në ambientet e shkollave në të cilat ata studiojnë. Për shembull, ne këtë vit është doja ta thosha dhe ishte kënaqësi shumë e madhe, edhe pse u ballafaqua me një lodhje dhe me një situatë, sepse numri i konkurrentëve ishte shtuar jashtëzakonisht shumë. Na erdhën nga shkolla të shqiptarëve të Prishtinës, të Gjakovës, të Tovës, të Pejës, nga shqiptarët e Maqedonisë. Dhe ata përzgjedhjet i bëjnë në shkollat e tyre. Përzgjedhja në radhë parë është standardi i programit që vendoset për çdo konkurrent, ata e shohin kushtet e përfaqësimit, kushtet e konkurrimit janë në program. Janë të përcaktuar profesionalisht dhe kush e ka ndjerë veten të aftë, kanë qenë shumë në fakt dhe jemi me të vërtetë dhe jemi ndjerë mirë, kur pam gjithë, ishte një përshtypje shumë e mirë dhe na u bë qefi sepse në fund një lodhje shumë të madhe shumë merr dhe këtë kënaqësinë e madhe që ti e ke zmadhuar këtë aktivitet dhe ti i ke ndihmuar të gjithë këta fëmijë sepse vin nga mosha 18 deri në 8 vjeç deri në 18 vjeç. Dhe kur i sheh që ata fillojnë pastaj dhe kur i sheh këta të huaj, këta personalitete që çdo vit që vin dashurohen me këta fëmijë, me këtë shkollë, kontaktojnë me mësuesët e tyre, mësuesët vetë ven i kapin, nxënësit vetë kontaktojnë me pedagogët. Për shembull Heribert Koch, që është një nga personalitetet e EPS-s në Gjermani, përveç kontributit që jep në juri që vjen dhe përkushtohet me një seriozitet tamam gjerman, korrektësi gjermane, ai zhvillon edhe master klasa. Nese për shembull ai ka përzgjedhur diku te 8 nxënës të cilët do përfitojnë master klasën me profesorin. Por nuk mbaron këtu. Në kontakte, nëse ata vinë përsëri vitin tjetër, profesori në vitet të gjithë talentet që ka arritur ti shofi që janë rritur në këtë vitrinë, le ta quajmë që këta e njohin dhe kanë të certifikuar, sepse EPTA është një standard i certifikuar në Evropë, që do të thotë ne si Shqipëri jemi pjesë e European Piano Teachers Association me qendër në Londër. Pra ne jemi dega e Shqipërisë e cila përfaqësojmë, jemi pjesë e këtij rrjeti të madh, kësaj shoqate të madhe të pedagogëve europian pianist. Dhe kur këta pedagog vinë këtu dhe shohin që ky standard sa vjen dhe rritet, madje le të mos themi që kanë filluar të japin dhe përshtypje që na duken studentët tuaj më të përkushtuar se sa ata që i kanë gjitha kushtet andej, sepse numri rritet. Profesori ka marrë shumë student nga Shqipëria, cilët i kanë ndihmuar këtë vit, për shembull Iva Zurbo, një nga fituset e festivalit më përparshëm, është ndihmuar dhe ka dhënë koncerte në Gjermani, e ndihmuar pikërisht nga kryetari i jurisë. Ja të pyesim edhe zotin Kose që vlerësim ka për pianistët e rinj që përfaqësohen në këtë festival. Die jungen albanischen Pianisten. Also ich habe eine sehr gute Meinung über die jungen albanischen Pianisten. Ich weiß, ich bin zum ersten Mal 2008 beim Wettbewerb hier gewesen. Oder 2006 war es sogar, glaube ich. Und habe gestaunt, welch hohes Niveau die Pianisten hier haben. Und mit welcher Begeisterung hier gearbeitet wird. Das ist eine Begeisterung, die ich manchmal bei den deutschen Schülern vermisse. Aber was ich auch sofort gespürt habe, ist, was für eine wunderbare Tradition dieser Wettbewerb hier schon hat. Und da möchte ich einfach nur eine Geschichte
eine kleine Geschichte erzählen. Ndoshta ajo që dua të them dhe që më ka impresionuar më shumë është dhe tradita e krijuar këtu me zhvillimin e këtij aktiviteti, këtij konkursit pianistëve të rinj dhe lidhur me këtë dua të tregoj dhe një episod, një histori të shkurtër. Ja, also mit in unserer Jury war Nadia Lasserson aus London. Sie ist die Tochter von Carola Grindier, die 1978 die EBTA gegründet hat. Një nga antaret e juris është dhe një Nadia Lasserson. Britanike. Nadia Lasserson. E cila quhet Nadia Lasserson, është e bija e themeluses së këtij festivali të pianistit të rinj në vitin 1978. Ja, und gestern spielte eine im Preisträgerkonzert ein ganz kleines Mädchen, 7 Jahre alt, eine der besten Teilnehmerinnen. Dhe dje ka luajtur një vajzë, një konkurrente, e cila ishte vetëm 7 vjeçë, por do të thoshja që një nga talentet më të mira pjesëmarrëse. Çmimi i parë absolut. Ja. Und das Wunderbare war, dass dann ihr Vater zu Nadia Lasserson gegangen ist und hat gesagt, wissen Sie, im Jahr 1900, ich weiß nicht wann das war, habe ich selber hier einen Preis gewonnen und von Carola Grindier, von der Gründerin der EBTA, damals den Preis bekommen. Das heißt, eine wunderbare Tradition, die hoffentlich noch lange weitergeht. Pra, was Sie baroi aktiviteti u afrua e jati kësaj vajzës 7 vjeçare dhe na tregoi një histori se edhe ky vet dikur kishte marr pjesë në një konkurs të tillë dhe pikërisht atëherë kishte marr dhe një çmim të cilin ja kishte dhënë themelusja e jema e kësaj zonje që është aktualisht antare e juris. Me këtë dua të them vazhdimi i traditës e cili ka kaluar nga prindi tek fëmia. Zotiko, është i rëndësishëm ky stimul që marrin këta pianistë rinj me përfaqësimin në këtë festival? Dizë stimuli, was die jungen Pianisten jetzt bekommen durch diesen Das ist, also als junger Pianist kann man überhaupt nicht sich entwickeln ohne solche Gelegenheiten wie diese hier. Und do të thosha se si një pianist i ri nuk mund të zhvillohej pa qenë prezent, pa marrë pjesë në aktivitete si këto që po flasim. Zonja Zhej, ju po. Do doja, sepse zonja Nadia Lasserson, për para se të ikë, ajo ka ikur, tash është në aeroport për të nisur, ajo ka lënë një përshëndetje dhe kishte me merak që mirë po është i gjatë dhe ndoshta s'është minutazhi për ta lexuar në anglisht, por ajo shpreh kënaqësinë e madhe të qenurit të pjesë e EBTA Albanias, shpreh një kënaqësi shumë të madhe që çdo vit që vjen ajo shef që ky aktivitet ideuar në gjithë Europën nga mamaja e saj, Carola, shef që dhe në Shqipëri vazhdon të zhvillohet me shumë seriozitet dhe ka ikur shumë e prekur pikërisht edhe nga historia në fund kur që tregoi dhe profesori, por pa atë fëmijë 7 vjeç dhe kur erdhi babai që fitoi çmimin, dhe kur erdhi që babai i dha dorën, u përshëndet në fund dhe tha, un jam fitues, po i këtij çmimi, shujtë më përpara, por që ma ka dorëzuar mamaja juaj. Në fakt që nuk jeton më ajo ka vite që nuk është. Tregon edhe një lloj serioziteti në përçimin e këtij festivali. Ju jeni në kontakt të përditshëm me fëmijët, me këta pianistë të rinj. Si ju duket interesimi i tyre? Me sa ndoshta dhe padurim presin aktivitete të tilla ku të kenë mundësi të shprehin dëshirën, pasionin e tyre që kanë për pianon? Kënaqësinë do doja në fakt që të shpreja atë si të thua është përshtypjen time pozitive, në radhë të parë ta filloja nga prindri, të cilët vendosin të sjellin fëmijët në një shkollë arti, dhe e kanë kuptuar rrugës që fëmija vërtet vjen me atë dëshirën për të bërë dikushi, për të bërë i madh, për të bërë si figurat e mëdhaja që shef në skenë. Mirë për rrugës e kuptojnë që është një rrugë goxha e më që do një vullnet të fort, të përditshëm dhe do që gjithë familja të punoj për të nxjerrë atë produkt. Dhe roli i prindërve mund të them që është për të ndjerë shumë mirë, sepse prindrit shqiptarë në të gjitha kushtet që ne e dim,
investojnë kohën e tyre, investojnë, do më thënë sakrifikojnë për t'i nxjerrë fëmijët. Dhe them që në këtë grup moshe që ne edukojmë moshën 8 deri në 18 vjeç, roli më i rëndësishëm realisht është fëmia dhe talenti i tij. Por është edhe busulla, është prindi, në rast të parë familja dhe ky staf që unë ndjej kënaqësinë që kam 7 vjet që punoj me ta. Dhe shoh që ata kanë shumë vite, disa prej tyre kanë mbi 30 vjet që punojnë aty. Dhe nuk shoh që në një moment mos t'ju ketë humbur ai entuziazmi dhe të kërkuarit për të kapur nivelet që ta realisht i kanë informacionet, se çfarë ndodh me profesionin tonë në botë. Janë të gjitha updateuar edhe janë gjithmonë në kërkim dhe kur vinë të epta vinë me një jo vetëm kënaqësi, por vinë me një siguri të plot. Një siguri të plot dhe me një kënaqësi për të përfaqësuar që edhe këto personalitete të vinë të shohin gjithë atë punë që bën ky staf. Dhe ndjejnë kënaqësinë e madhe kur shohin çudin, kur shohin përshtypjet, kur shohin habinë e madhe që dëgjojnë edhe siç e thanë profesori, dëgjojnë një entuziazëm dhe një punë shumë të cilësishme që nuk e gjejnë shpeshherë andaj. Me qartë. Do zbulojmë ndonjë gjë rreth mbrëmjes së sotme? Sot ne mbrëm kemi mbaruar dhe natën e fundit të finalistëve që janë ndarë çmimet. Është e pamundur tha juria sepse ajo vendos konceptin e të dhënurit të çmimeve. Këtë vit kishte më shumë sepse kur pa dhe pjesëmarrja që kishte kaluar gati 150 konkurrent dhe panë që kishte shumë talente dhe nuk mund të vlerësojnë të gjithë vetëm me një ose me dy, janë dhënë çmime absolute, janë dhënë dhe çmimet e nominuara me emra të personaliteteve të shjuara, si që është Qes Gzadeja, Lola Gjoka, Karola... Filippo Trevisan, Filippo Zakaria, Teresa Trevisan, The Prizes. Është dhënë çmimi orkestra e radio televizionit shqiptar dhe ju këtu shprehim dhe falënderimin për përkushtimin edhe të drejtorit artistik të orkestrës, David Tukiqi, që në gjithë këto vite ka treguar një seriozitet në mbështetjen e gjithë këtyre talenteve që ka dalë nga kjo strukturë serioze, i kanë mbështetur dhe fituesi tek i çmimit orkestra e radio televizion shqiptar interpreton në sezonin e ardhshëm, ka të drejtën të interpretoj pjesë me orkestrën e radio televizionit. Një mundësi shumë e mirë që është traditë shumë e mirë dhe faleminderit në mënyrë të veçantë dhe zoti David që ka ngulmuar që kjo traditë të vazhdojë. Zoti Koj, ishte e vështirë për të dhënë vlerësimin tuaj për të rinjt? Diese Einschätzungen, diese Preise zu verteilen. Das ist immer schwierig. Gjithmonë është e vështirë, kur vjen situata të tilla. Eigentlich möchte man alle Teilnehmer belohnen und das ist auch etwas, was ich vielleicht an dieser Stelle einmal sagen kann. Sigurisht që e mira do ishte që ne të gjithë pjesëmarrësve t'u jepnim nga një çmim dhe lidhur me këtë dua të them diçka. Für mich ist jeder Teilnehmer ein Gewinner und das ist ganz wichtig. Sepse sipas mendimit tim çdo pjesëmarrës është një fitus. Man sieht so viele Kinder und Jugendliche, die nicht wissen, was sie mit dem Tag anfangen können und diejenigen, die ein Instrument spielen und diejenigen, die das so intensiv machen, dass sie auch zu so einem Wettbewerb gehen, die haben schon sehr viel gewonnen. Kemi parasysh që ka shumë fëmijë, ka shumë të rinj të cilët nuk dinë si do ta nisin ditën, kurse në rastin konkret të këtyre janë gjithë këta fëmijë, gjithë këta të rinj të cilët kanë një objektiv të caktuar, punojnë dhe mendoj që pjesëmarrja e tyre i bën gjithmonë fitues të gjithë. Und unter diesen vielen Gewinnern dann die wirklichen Preisträger herauszufinden, ist eine sehr schwierige Aufgabe, aber ich bin sehr froh. Ich glaube, wir haben dieses Jahr ein sehr, sehr schönes Ergebnis erreicht. Sigurisht që midis gjithë këtyre fituesve të nxjerrësh pastaj të vendosësh dhe për atë që do të japësh çmimin, është shumë e vështirë, është një detyrë shumë e vështirë. Megjithatë, unë mendoj që në rastin konkret për këtë vit, ne kemi mundur që vërtet edhe çmimin t'ja japim atij që e meritonte, që ishte vërtet shumë i mirë.
Do të të kemi nderin për të pasur sërish vitin e ardhshëm? Werden wir dir haben Sie auch im kommenden Jahr hier zu begrüßen? Ich weiß es nicht, ich muss eingeladen werden. Ich komme immer wieder sehr gerne hier. Nuk e di, nëse do të ftohem nga organizatorët, do të vi. Ajo që është e rëndësishme dhe dua të them, unë vi me dëshirë gjithmonë në Shqipëri. Zeja Zhej, fjallën fundin? Për ne është një bashkëpunim shumë i nevojshëm me presidentin e EPTS në Gjermani, sepse në të gjitha dimensionet e zhvillimit të këtij aktiviteti. Kështu që profesori e tha me modesti, por në fakt jemi ne të nderuarit që ai të pranoi të vi kur ne ta ftojmë. Unë i falenderoj të dyve që ishit ftuar në studion e programit Mirë se vjen dhe një herë shumë mirënjohje për këtë punë të bukur dhe të palodhur që bëni për t'i dhënë një mundësi të mirë pianistëve të rinj për të pasur mundësi dhe për të shpalosur pasionin dhe talentin që ato kanë dhe në një farë mënyrë edhe duke i stimuluar dhe duke i edukuar me një lloj të tillë metode pune, siç është edhe kjo që ka parashtruar dhe ka paraqitur Zoti i Kon në këto masterklasa që ka zhvilluar. Ju falenderoj shumë të dyve dhe shumë suksese. Faleminderit.